Solidariteti ndaj Serbisë që na dha vaksinat si donacion do t'i kushtoj shumë taksa paguesve tan. Madje nuk ka as kornizë ligjore për lirimin e turistëve nga pagesa rrugore, thon nga ndërmarrja publike rrugët shtetërore. Drejtori Ejup Rustemi tha se nuk ka marrë një shkresë nga qeveria, por mjetet në llogarinë e ndërmarrjes patjetër të kompenzohen nga ekzekutivi, të cilët do të shpërndajnë kartela elektronike me mbushje parash për një vajtje ardhje të turistëve serb. Në praktik, jo në të gjitha pikat pagesore mund të paguhet me kartel, por vetëm në koridorin 10 nga Tabanosi deri në Bogorodit. Në momentin kur do të marrim një vendim të tillë, atëherë ne do të veprojmë në bazë të vendimit të qeverisë. Por duhet të potencoj se pagesat rrugore janë të përcaktuara me ligjin e rrugëve shtetërore, në 66 i ligjit për rrugë shtetërore, në të cilin është përcaktuar se vetëm kusht lirohet nga pagesa rrugore. Nga aspekti teknik i realizimit të një vendimit të tillë në mund të realizohet në koridorin 10. Por sa do t'i kushtoj taksa paguesve tan ky solidarizim me turistët serb, ka për të bërë një krahasim në sezonin veror të dy viteve më parë, kur nuk kishte pandemi, mbi 135.000 shtetas serb kaluan përmes territorit ton, thon nga policia. Kostoja e pikave pagesore për vajtje ardhje për një vetur është 760 denar, kurse për një autobus 2140 denar për dy drejtime. Kjo kap shifrën e parafërsisht 2.45 milion euro si pas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Brendshme. Si pas kësaj, më pak se 1% e serbve kanë bërë pushimet në vendin ton, dhe pas këti stimuli për tranzitim pa pages, trendi i njëjtë pritet të jetë si vjet. Në periudhën prej 15 korik 2019 deri në 15 gusht 2019, në pikën kufitare Tabanoc kanë hyrë në vend 135.657 serb. Në periudhën prej 1 korik 2019 deri në 31 gusht 2019, në pikën kufitare Bogorodic kanë dalë 134.870 shtetas serb. Sipas të dhënave të ndërmarrjes publike rrugët shtetërore, në 3 muajin e parë të këtij viti nga pikat pagesor janë akumuluar mbi 558 milion denar, një rritje prej 10% më shumë se periudha e njëjtë e vitit 2019. Ende nuk ka një formalizim se si do të zbatohet në praktik lirimi nga pagesat rrugore e shtetasve serb në periudhën 15 qershor 15 gusht, siç u paralajmërua nga ekzekutivi, si shenjë falënderimi për mbi 8000 vaksina që na dhuruan për vendin tonë dhe mbi 15000 qytetarëve tanë që u vaksinuan në Serbi.